Bolton, përshëndes. Përshëndetje, ndodhem pikërisht në hyrje të qytetit të Vlorës, aty ku përfundon autostrada Fier Vlorë, janë duke vijuar kontrollet e policisë së Vlorës në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë të gjitha automjetet, cilat vinë nga qyteti Fierit për të hyrë në qytetin e Vlorës. Kontrollet të cilat janë duke ushtruar me njëherë pas ngjarjes së rëndë ndodhur në qytetin e Fierit, kjo edhe për shkak të afërsisë gjeografike mes Fierit dhe Vlorës dhe dyshimeve që mund të ketë policia se autori apo autorët mund përdorin edhe Vlorën për të larguar nga vendi i ngjarjes. Normalisht janë kontrolle të cilat janë në të gjitha automjetet, duke mos lejuar asnjë prej tyre të hynë në qytetin e Vlorës, pa ju nënshtruar një kontroll të intensivshëm, mund të themi, çka ka krijuar edhe radhë në hyrje të qytetit të Vlorës, pra në fundin e autostradës Vlorë-Fier. Kontrollet, siç mund ta shikojmë edhe në këto momente, pikërisht janë duke vijuar nga forcat e policisë dhe FNSH-ja, ndalohen të gjitha mjetet për të bërë të mundur nëse ka dyshime apo persona të dyshimit, të cilat më pas mund të ketë edhe ndonjë shoqërim të mundshëm. Megjithatë, deri në këto momente jemi thjesht në kontrollet të cilat janë duke ushtruar, siç e thash pra pak më parë. Kjo edhe për shkak të afërsisë gjeografike mes Fierit dhe qytetit të Vlorës, dhe normalisht siç mund të ketë ndodhur ngjarje tjera, forcat e policisë ushtrojnë dhe vendosin me njëherë pika kontrolli në pikat hyrëse dhe dalëse të qytetit. Pra Elton, deri në këto momente, po thuaj që nuk kemi një rezultat konkret, janë vetëm në vazhdim e kontrolleve. Janë thjesht kontrollet të cilat janë duke vijuar nga policia e Vlorës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të vendosura në këtë pikë të autostradës, pra në daljet të autostradës Fier-Vlorë, me njerëz apo hynë në qytetin bregdetar. Kontrollet të cilat, siç e thash pak më parë, ka nisur me njëherë pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në qytetin e Fierit rreth dyshimeve që Vlora mund të përdoret si një nga destinacionet nga autorët për të larguar nga vend ngjarjes, sa mund të përdoret për qyteti i Vlorës për të hyrë me qëllim të largohen pikërisht ndjekjes së policisë. Falenderoj Elton Nika për gjithë raportimin tënd të drejtë për drejtë. Faleminderit juve.